Sofokli Shani e fshehu fytyrën me bluzë kur u çua në gjykatën e Lushnjës për të përballur me drejtësinë për vrasjen me armë zjarrit të Irakli Qorrit, 62 vjeç, dhe plagosjen e djalit të tij 31 vjeçar Kedin, pas një debati për një gotë alkool në lokalin e fshatit Fieriri. Për para drejtësis doli i mbrojtur me avokat pa pagesë, ndërsa ra në sy mungesa e bashkëshortes dhe tre fëmijëve. Në sallën e gjyqit 57 vjeçari deklaroi se krimin e kreu në një kohë kur ishte i papërgjeshëm për shkak të pijes. Gjithçka sipas tij ndodhi pas një debati të çastit, pasi me familjen Qorri nuk ka pasur konfliktet më parshme, ndërsa armën tha se e kishte ruajtur nga trazirat e vitit 1997. Duke shfaqur edhe një herë pendes, kërkoi gjykim të shkurtuar. Gjykata vlersoi të ligjshëm arrestimin dhe vendosi që 57 vjeçari do të qëndrojë në qeli me masë arrest me burg deri në fund të gjykimit. Ngjarja rond u shënua mbrëmjen e 4 qershorit. Gjithçka nisi kur Sofokli Shano, 57 vjeç, u përfshin në një debat me pronarin 62 vjeçar të lokalit për një gotë raki, debat i cili agravoi fillimisht në konflikt fizik. Klienti i goditi me karrige në kokë pronarin e lokalit dhe djemtë e tij më pas reaguan duke dhunuar 57 vjeçarin i cili i sulmoi me automatik. Sofokli Shani rezulton se ka qenë i dënuar për vrasje. Për para viteve 90, kur ai ishte 17 vjeç, ka vrarë me thik shokun, krim për të cilin ka bërë 15 vite burg dhe është liruar në vitin 1992.